Përshëndetje. Vazhdojmë orën e mësimit në lëndën e gjuhës shqipe. Temat për sot janë: shkrimi biografik, Roma, ëndra ime. Ju ftoj të ndiqni materialin në vazhdim. Kujtojmë së bashku. Ç'është biografia? I shkrimi. Fjala biografi është përbërë nga bios, që do të thotë jetë, dhe grafi, që do të thotë shkrim. Së bashku këto dy fjalë kanë kuptimin e fjalës shkrim i jetës. Si biografi përkufizohet për shkrimi i jetës së njerëzit, të dhënat për jetën dhe për veprimtarin e tij. Çfarë përfshin biografia? Biografia paraqet një subjekt të historisë jetësore. Nuk ka tridhime, vetë fjala biografi është një fjalë përbërë, ka një rregull logjik, ka rregull kronologjik të asaj çfarë ne shkruajmë, përfshin detaje dhe jep informacion. Si duhet të veprojmë për të bërë një biografi? Një biografi mund ta shkruaj dikush që jeni nga afër njeriu për të cilën shkruan, por mund të shkruaj dhe një autor që nuk ka jetuar fare në kohën e tij. Për këtë, autorit i duhet të shfrytëzojë mjaft të dhëna e dokumente, qoftë të shkruara, qoftë gojore, nga të afërmit e tij. Fillimisht grumbullohen të dhënat për jetën e personalitetit, datat, vendet, veprimtaritë e tij, ngjarje intime, foto e tjerë. Materiali përpunohet dhe hidhet në kompjuter duke ilustruar me foto përkatëse. Dhe ty shtëpije, shkruani biografin e një personaliteti të fushës që ju pëlqen më shumë, si muzika, sporti, shkenca, politika e tjerë. Për orën e dytë, Roma, ëndra ime, do të ndiqni videon e dytë. Për çdo paqartësi, për çdo pyetje që të keni, mund të më shkruani në privat. Miropafshim dhe një ditë të mbarë.